Mirë mëngjes të gjithve, ju njojmë në vazhdim me informacionet e pare të mëngjesit për ditën e sotme. Kanë kaluar 21 vjetë që nga sulmet e përgjakshme të një shtatorit 2001, ko kur shtetet e bashkuarët e Amerikës u goditën nga sulmet avionëve u shtarak të, të Al-Qaedës, sulmet e koordinuara terroriste nda i qendres botrore të trektis Pentagonit, vran gati 3.000 Amerikanë nga të gjitha sferat e jetës dhe ndryshuan për gjithmon rjedhe në historisë Amerikane dhe horizontin e New Yorkut. Ishtë ora 8.26 e mëngjesit të një shtatorit të vitit 2001, kur avioni par u përplasë në bitë parën prej dy kullave bënjake. Shpërtimi avionit të dytë në kullën tjetër ndodhi në orën 93 të mëngjesit, Kullat e qendres botrore të trektis në Mahnatan të përfshira krejtësisht nga zjari u shemban brënda pakorësh. Një aeroplani tret u përplas në Pentagon, kurse i katërti i drejtuar kundër shtëpise barë në Washington u rëzua në një fush afer Shanksvillit pasi pasajere dhe antare të ekipajit arritën të adevionin. Pasojat qenë të rënda për gjithë botën e sidomos për shëbat e cila u përfshin në luftën ashmër kundër terrorizmit. Dëshmitare që ikonin të të meruar, kur viktimat blokuara në departamentën në kull, nisën që të hidheshin nga lartë drejt tokës, drejt vdekjes e tyre. Sul me terroristit të një mbëdhjet shtatori 2001, kryetari AKS, Ramush Haradina, i ka quajtur një ndërditet më të zezat e historis moderne. Në një postim në Facebook, a i ka shkruar se këto sulme me tronditën botën, por dështuan të thuin shpirtin e madhë Amerikan për liri dhe demokraci. Në 21 vjetorin e sulmeve të një mbëdhjet shtatorit, ashtu si që gjdo dit jemi pran miqve Amerikan, pran botës demokratike, duke kujtuar me respekt viktimata sajdite. Në, re, në re kryesht me shtetet e bashkuarët e Amerikës, ka shkryuar a i. vazhdojmë tutje me informacionet e tjera. Kryeministri Albin Kurti dhe Ministri Financave He Kuran Murati zhvilluan takimin e radhës me kryetarin e BSPK-s Ad Hykoli. Në një komunikat për medjet të dërguara në orët të mbrëmjes nga zyre e kryeministrit thuët se për më shumë se një orë u diskutua për greven e shpallur nga BSPK-ja. Kryeministri Kurti e ka njoftuar kreun e BSPK-s se prek ligji për pagat e sektorit publik këtë javë ka përfunduar fazën e konsultimeve para prake dhe se gjatë javës tjetër do të dalë në konsultime publike duke eftuar bësë pëkën që të bët pjesë e këtyre konsultimeve. Matej si pas një oftimit, Kurti ka thënë se qeveria që drejtohet nga i, ka të reguar nga dishmëri për të adresuar kërkesa sindikale që trajtojnë në mënyrë sistematike problemet e punëtorve të sektorit publik. Qeveria dhe këshilli grevisti BSPK-s nuk po arrin të gjejnë marrëveshje e cila do të ndalë grevën. Zbash konsideron se qeveria po kush zona, po i kush zona ata, ndërsa zyrtarë të qeverisë thonë se vetmja palë barrikaduar në këtë proces janë sindikalistët, ndërsa në udhkryq kanë mbetur prindrit e nxënësit, të cilët tash e 7 ditë kanë humbur mësimin. diskutuan me orë të tëra, por në ditën kur pritej të kishtë një marveshje, grevistët e bësë pëkës, konfirmuan se nuk ka dakordim me qeverin dhe se greva vazhdon. Si pas tyre, ministrat Nagafci e murati i kushtëzuan që greva të mbyllej pa marveshje. Ata insistonin që të mbyllet greva e pastaj të bëhej kinë dialogu. Kjo të regon se ata vërtet nuk e duan dialogun e asgjidhjen e kërkesave legjitime të grevestve ata për të mos u parë nga opinioni, qëndrimi i tyre dhe kryeni qësia, nuk ishin ftuar as mediat që të përcilin takimi në masht e as në ambientet e qeveris, thuhet në komunikatën e zbashkut. Por ndryshe vlerësojnë përfaqësuesit e qeveris, si pas tyre ata që u barrikaduan në kërkesa janë pikrish sindikalistet. Ministri Arsimit, Arbrien Agavci, për mes një statusi në rjetet sociale, thotë se në këtë situat ka vetëm një palë të barrikaduar. Pozicioni në legjitim është të filloj mësimi pasi shumica e kërkesave të mësim dhënësve janë plëcuar, të vazhdojë dialogu i mirëfilt social. Gjdo orë më shumë e humbur është me pasoja për fëmije që shkojnë në qerdhët e shkollat publike, për gjithë ne andaj të dashur mësues, mos refuzoni të bëni punën më fisnike, atë të mësimdhënjes. Çdo ditë jashtë klasave ju bën me vedi ose jo pjesë të agjendave të grupeve të interesit që asnjë interes të përbashkët me ju a me arsimin si fush nuk e kanë. Përkundrazi, kanë kontribuar në gjendjen që e kemi të gjithë. Në mesën e gjithë kësaj përplasjeje, me sindikatave dhe qeveris, janë fëmijet ata që për 7 dit kanë humbur mësimin. Për këtë shqetsim, ka shprehur edhe këshill i prinderve, i cili umblodh gjaditës për të diskutuar këtë situat të eksa bënd të ditur se do të vazhdojnë konsultimet dhe plëtsimil pjëtësorit, ndërsa të djelen do të dalin me një deklarat. Derisa sindikalistët kërkojnë shtesat me arsuetimin për rritjen e qmimeve në vend, qeveria në përmjet uzimit administrativ në qërshor përcaktoj margjën trektare maksimale të fitimit të naftës dhe vendosi qmimin të avant të shqitjes. Po ashtu, qeveria ka artuar një projekt liqë për të gjitha produktet themelore, ndërsa shqoqria civile kërkon kujdes me kufizimin e tregu të lirë. Frikan nga kufizimi i tregut të lirë ka nxitur shoqërinë civile dhe komunitetin e biznesit që të reagojnë qeverisë në nismën ligjore për kontrollin e produkteve themelore. Demokracia Plus ka dhënë një sër rekomandimesh. Kjo mos mbrojtje të zgjat vetëm për një periudhë të caktuar, pra sa ekziston rreth thonë të arsyeshme, si dhe të shqyrtohet mundësia që të hiqet apo të hiqen apo zvoglohen normat e akcizave dhe të VSH-s. Qeveris po ashtu i kërkohet të bashkëpunoj me bizneset dhe shëqatat e tyre në mënyrë që të sigurohet konkurence e lirë. Kylla intervenimi në tregun e lirë është si mas mbrojtë se për qytetarët, po mirë po në të shokës për një periud pak ma të shatë, atër mund të këtë pasuaj negative për bizneset dhe operatorit e ekonomik, duke qenë se është një lejtë senimi i konkurences. Qo se një tavan, do më thonë për pjesën që bi atë tavan, atër ishtë dashtën që shteti me subvencionu Po sekreti dhe është, shikoni, edhe nëse një produkt për shembull është me syn të lartë, edhe nëse konsumatori nuk e blen, importuesi ose tregtari prap do ta gjen mundësinë për me sjell një produkt më të lirë, në mënyrë që më afrohet qytetarit. Për ta tejkaluar krizën ekonomike, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, thret qeverin për diskutime të ngushta me komunitetin e biznesit. Për mendimin tem, rritja ishte në nivelin e inflacionit për mi arrit zvlerën paras. Mm -hmm. Para dyta, ishtë dashtë me qenë ma fa të gjatë. Kur thonë ma fa të gjatë, e kom fjallën ndoshta deri sa të këshum ka lu muajnë marsës e prillë, bashkë këtë periudë dhe dimrit kër ta kalojnë. E dyta, duhet subvencionimi i energjisë elektrike, përshmimin e rritër, si për qëtëtarin, po ashtë dhe për biznesin. E treta, është qështja lecimit në, në pagesin e tatimeve për biznesin në qërëshor, qeveria kishtë e vendosur qmimin të avan edhe për produktet e naftës. Një masë e tilë është ende në fuqi. Ndo që të lejme të orës të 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 të